Por dua të di tani versionin e Suelës kur ja prezantove familjes, kur ti i shkove muse. Unë kam rëmbyr Suelën. A, e ke rëmbyrë Suelën. Kone... nuk arrita do të fajon të fajon. Me gjithë të fakt, nuk të ndosë të ndryshe. Se kuptojnë sot të rëmbimin, do më thëmë, dikur qiftet, kur nuk binin dhe akord familjet, dhe ndosin të jetonin bashkë. Fakt, e bënin fakt, edhe ky që e rëmbim. Do më thënë, ikshin 2-3 ditë diku, dhe familje thoshe, që të bëjnë tani, do në angeli pa vartu vota, dhe më mirë ta marri ky. Ju shkuat, e more Suelën, një ditë të bukur, kishe frikë, kishe ishte vetëm 16 vjeç, kishe emocione. E ka qenë frikë një lloj, nuk është se kisha frikë, sepse duke e njoftur gazin, pastaj e kisha besimin ke ky, po ndërkohë ishte vetëm thjesht ke se do ta përjetonte familja. Sigurisht, në këtë raport. Po, pra, gjithmonë duke qenë se ishte gazi dhe kur erdhi familja, pastaj mbasi ne u kthyem, që ikëm një dy ditë. Tash gazi dil ti se unë nuk dal dot, i thash. Vetëm ti mund ta gjesh gjuhën e përbashkët me ata. Çfarë ishte vjeri dhe vjerës që ato të të pranuan ashtu siç ishe dhe që ta bëje vajzën e tyre të lumtur. Suelën si anda prindit herët. Dhe Suelën ka arrit gjyqe vet. Dhe prandaj themi ishte tezja që e ka arrit Suelën. Ka qenë dhe da e Suelës një djalë shumë i mirë, do të thonë, po është bërë për Ahmet. Dhe ai e kishte, si thush, rolin e atij babës. Që do jepte vendimin për vajzën. Dhe problemi është që ato i kishte bërë, tezja i kishte bërë me pabesim total ke unë. Ai dhe fejohet, i thonte, po ai do e ndaj nesër, do e lesë. Nuk kishin besim te gazi, duke njohur se ai ishte mirë dhe e dinte që un nuk stabilizohesha. Po nuk ishte problem se nuk stabilizohesha se s'doja, po un o doja njëri un tamam, o s'kisha pse të lidhesha për hir të asaj që thonte opinioni që prit se ti u lidhe tani, ti duhet të vazhdosh. Po ndërkohë ajo kokë ishin kalu 10 vjet edhe domosdoshmë gazi kishte ndryshuar. Pra për Suelën, Suelës gazi ishte ai tipi që të tërhiqe me tipin e vet, me shakat, me të qenit i fortë ja asaj kohe, apo jo Suela më korrigjo, po për ty çfarë kishte Suela përveç bukurisë? Çfarë të të rohoj që dhe që ty u dashurove marëzisht deri dhe sot, që je pas 30 vitesh? Shiko, fakti, që kur bisedova për e të parë me Suelën, aty në kërcim, unë i perceptoj shumë shpet njërët, për ndaj nda e shada shumë shpet. Unë kapa që Suelën ishte shumë e qiltër, si natyrë. Ishte drejt për drejt, ta thonë të gjënë drejt për drejt, dhe kur ishim ne në lidhe mjetë një kënajsi fantastike se më refuzonte. Do më thonë, Suelën ishte e të mërshme në mënyrën e refuzimit. Ty të rishte, sepse ajo të refuzonte, jo, të rishte e pamundura. E përqeja shumë, do më thënë, fakti që Suela në thonë dhe mos të gjejmë mëndë në ty, se ti do jesh në jërë me mu. Edhe unë i thosha, unë nuk të them gjo, në erim për qep, qketi, unë s'po të them gjo, s'po të them që ti jemi bashkë. Pastaj, kur erdhi i moment që e ndio dhe Suela, se i bësha blalli që të papama. E di që kam bojë erë, kjo ishte në balkon. Kjo një histori pa fund, ju po, për treguar. Po, kjo ishte në balkon, në një të marë, isha me ishë unë tim, i thash për timi, nuk, i shkoj kësaj drejt për drejt, si kur dhe i flisja ke balkoni. Se kjo së reagon dhe si kur isha unë aty, e ke prasysh. Edhe kjo, apo kështu, ma përim, bo, se kishte njëras brënda. Ka që duhe mu, gjestin. E bërë gjestin, do më thë ti e kishen. E mbarë më sërë e këtë moment. Se ka qënë mafja, që unë, qënë si kam futë kësaj, morë si njërit nuk i tha që unë më përqena i. Thonë të vetëm që asë më starej menja. Po mi zgjodhi një moment që të të thoshte po, të dua, të pëlqej. Po e të detyrunë, se shi që ndonë. Shiko. Se kjo është më e forta. Kjo është më e forta. Një poezja. Shi që ndonë. Dikush më kap mu i ditë dhe më thotë, se më basen, zdua që të, se më basen në shefë edhe, thotë që të kam paqen nga të sponë Suelën. A ishte shoku, këshu laj i një shokje Suelës. E thash, po mirë, që problemi ka? Jo tha, po Suelën ka dhënë fjallën mu. Pritani. Se Suelën shkonte i shpia e shoqes. E i them unë, tani të kemi i gjë. Ti së mund ka përsh mu. Ti duhet i thush Suelës. Suelën më thotë mu që unë kam një lidhje serioze me dika dhe rri i qeti thash se nuk e kam Suelën për të talë. E kam shumë seriozisht. Dhe në që se ajo kam mendim për ty o për dika tjeder, është e mbyllur, smerë mund me këtë punë. Rri i qetë për këtë punë, por duhet në thotë Suela, jo ti.